Pra vlerë të ndërshëm, shejtani është përbetu për Allahut Azza wa Jall, se orvaqet për pjekjet e ti të vazhdojshme do t'i ban ndaj bive të ademit, ku do t'i sfidon ata nga para, nga mbas, nga ona e gjavë dhe nga ona e majt, që nënkupton se shejtani do të përpichet t'i shfidzon të gjithë metodat, vetëm e vetëm që ropë të Allahut Azza wa Jall mos të jenë mirënjohës falemderuës ndaj krijuesit të tyre. Për këtë arsye, nëse dështon me një sfidë, do të ballafaqohet njeriu me sfidën tjetër. Një ndër intrigat e shejtanit është që njeriu të ja zbukuron veprën e shëmtuar dhe e ban që të ndryshon krijimin e Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall birin e ademit e ka kriju në formën më të bukur. Allahu Azza wa Jall thot lekad khalakna l'insane fi ahseni taqvim, ne jemi ata të cilët e kemi kriju njerëjo në formën në pamjen më të bukur. Kush është ai cili e ban që të ndryshojnë krijesat e Allahut Azza wa Jall dhe ta shumtojnë në vetën e tyre? A shejtani mallkuar. Pra do lehet të ndërshëm, pasi që Allahu Azza wa Jall i krijon njerëzit, krijoi në formën në më të bukur, a shejtani që vjen që ja shumton krijimin Allahut, prej natyrshmërisë dhe tauhidit besimit, i ban politeista mushrika, prej në halal i dërgon në haram, i ban ata që të ndryshojnë krijimin e Allahut Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall e krijoi. Kush është ai cili i ban ata që të ndryshojnë gjinit që i përzgjedhi Allahu Azza wa Jall për to? Me shkujt e tojnë të bojnë femra, femrat të ndojnë të bojnë meshk. Pra ata të cilët në shfaqen të përdiq, pamje të qudiq, të shëmtuara, kush është ai cili i zbukuron? Kush është ai cili i ban të shëmtuar? Shejtani mallkuar. E ban që mos ta lën krijimin e Allahut Azza wa Jall në formën më të bukur. Pra çdo sen që ndërhin çështjen e trupit tanë që Allahu Azza wa Jall në esenc e ka kriju në formën më të bukur, do ta shumtoj vetën tonë. Pra thonë të Aisha radiallahu anha, i madhruar qoftë Allahu Azza wa Jall, i cili zbukuroj gërat me flok, ndërsa burat me mjekra. Kështu Allahu Azza wa Jall pamjen e birit ademit e zbukuroj, dhe sa ma afer originalit ti afërosh, qaq ma i bukur njeriu ash aji cili njeriu, qaq ma i bukur duket, ndërsa shejtoni ash aji cili krimin Allahut Azza wa Jall e ban që të shëmtuar.